Adem Salihaj ka reaguar ashpër ndaj zhvillimeve të fundit që lidhen me epilogun e procesit në Gjykatën Speciale, duke rikthyer në vëmendje prapaskenat politike të disa viteve më parë. Ai rikujtoi se aktakuza ndaj Hashim Thaçit u bë publike pikërisht në momentin kur ky i fundit po udhëtonte drejt Uashingtonit për një marrëveshje me Aleksandër Vuçiç, e cila, sipas tij, parashihte ndarje territoriale të Kosovës në kuadër të të ashtuquajturit korrigjim kufijsh. Salihaj, në postimin e tij në Facebook, hodhi akuza edhe për përfshirje ndërkombëtare, lobim të financuar dhe tentativa për riformatim të hartës rajonale, duke e cilësuar gjithë procesin si një rrezik serioz për ekzistencën e shtetit të Kosovës, transmeton Bota sot. Në vijim, shkrimi i tij i plotë: Ditët e fundit kemi shumë debate dhe shqetësim lidhur me epilogun e gjykimit në Gjykatën Speciale, por për t'i kuptuar më mirë arsyet e gjithë kësaj, po kthehemi disa vite më pas. Fletarresti për Hashim Thaçin u lëshua në momentin kur ai në Vjenë po hypte në aeroplan për të shkuar në Uashington. Atje do të shkonte edhe presidenti i Serbisë, Aleksandër Vuçiç, dhe këta dy po shkonin për të nënshkruar marrëveshjen për shkëmbimin e territoreve në mes të Kosovës dhe Serbisë, të cilin ata e quanin Plani për korrigjimin e kufirit. Sipas këtij plani, Serbia do të merrte Zveçanin, Zubin Potokun dhe Leposaviqin, pjesën ku ishin minierat e rëndësishme të plumbit, zinkut, arit dhe argjendit dhe përfshinte rreth 20% të territorit të saj. Në një version tjetër, ky plan parashikonte deri 40% të territorit të Kosovës deri në Prishtinë e Prizren. Kosova do të merrte në këmbim një pjesë të Preshevës dhe disa fshatra të Luginës, më pak se gjysma e këtij 20% që do të merrte Serbia. Këto ishin kryesisht ara, livadhe dhe ndonjë mal, por pa asnjë pasuri nëntokësore. Serbia do të kishte plus asociacionin e komunave me shumicë serbe, pastaj do të kishte mbrojtje të veçantë për kishat dhe manastiret, dihet se liqenin e Ujmanit do ta merrte Serbia. Por një çështje tjetër e rëndësishme ishte Trepça, pasuria e së cilës vlerësohet në 500 miliardë dollarë. Sipas këtij plani, Trepça do të menaxhohej në mes të Kosovës, Serbisë, SHBA-ve, Rusisë dhe Kinës. Kosova do të merrte vetëm 30% të saj. Pjesa tjetër i shkonte Serbisë dhe këtyre shteteve që u përmendën. Nuk duhet përjashtuar mundësia që ndonjë hise të kësaj pasurie të madhe ta kishte edhe Grenell, Thaçi, Rama dhe Vuçiç. Vetë Mitrovica si komunë, e ndoshta edhe më shumë se kaq do t'i caktonte Kosovës, por do të ishte distrikt i veçantë nën menaxhimin e shteteve të mëdha. Ky plan ishte i hartuar në Beograd nga Vuçiç, por sponsor kryesor ishin Hashim Thaçi dhe Edi Rama. Ata bënë çmos që ky plan të realizohej. Hashim Thaçi bëri vizita në shumë shtete për t'i bindur ta përkrahnin këtë plan, por nuk gjeti përkrahje askund, përveç te Rusia, Serbia dhe për fatin tonë të keq te Edi Rama, sepse më vjen rëndë të them te Shqipëria. Në Washington, sponsor i planit ishte Richard Grenell, i cili e kishte bindur presidentin Trump se ky ishte plani i paqes, i cili zgjidhte në mënyrë paqësore konfliktin shekullor dhe ndalte luftën 200 vjeçare në mes të shqiptarëve dhe serbëve. Një plan të cilin, siç i thoshin Grenell dhe Bolton, e përkrahnin edhe vetë Serbia e Kosova, nuk kishte pse të kundërshtohej as nga Trump. Këto ishin manipulime të Richard Grenell, i cili, siç dihet, ishte i paguar nga Serbia. Më vonë Vuçiç e dekoroi Grenellin në Beograd për merita të veçanta për Serbinë. Hashim Thaçi e kishte paguar James Rubinin nga 45.000 euro çdo muaj për 2 vite, që bëjnë 1.248.000 euro nga buxheti i Kosovës që të lobonte në Washington për realizimin e planit serb për ndarjen e Kosovës. Këtë e pranoi edhe vetë Rubin gjatë dëshmisë së tij në Hagë. Mënyrën e arrestimit të Thaçit e shpjegoi Richard Grenell. Sipas vetë atij, arrestimin e Thaçit e organizojnë tri shërbime të rëndësishme të inteligjencës, BND-ja gjermane, MI6 angleze dhe CIA amerikane. CIA amerikane ende nuk ishte rënë në ndikimin e Grenell. Arrestimi u bë me urdhër arrestin e kryeprokurorit të Hagës, Jack Smith, i cili ishte në kontakt dhe i koordinuar me këto tri shërbime dhe me demokratët në Washington. Mendoj se presidenti Trump ishte i keqinformuar nga Grenell, të cilit i beson shumë. Trump nuk kishte ndonjë qëllim të keq ndaj Kosovës, ai kishte bindjen se po ndalte një luftë 200 vjeçare dhe po krijonte paqen. Madje, pse të ketë marrëveshje pas kësaj, kur vetë presidenti i Kosovës Thaçi dhe ai i Serbisë Vuçiç ishin pajtuar për këtë plan. Përndryshe, tash në mandatin e dytë të presidentit Trump i rrethuar nga njerëz të duhur, kur u informua drejt, ai ka qëndrimin e duhur që ka bërë hapa shumë energjik për mbrojtjen e Kosovës, bile më tepër se çfarëdo pritje e jona. Siç dihet, i është kërcënuar Serbisë se nëse e sulmon Kosovën do të paguajë shtrenjtë, ngjashëm me kërcënimin e kërshëndellave të presidentit Bush. Kohët e fundit ka nënshkruar edhe ligjin dhe urdhrin që SHBA-ja të angazhohet për mosndryshimin e kufijve edhe për pranimin e Kosovës në NATO, pra ai po bën edhe më tepër për Kosovën.